vuani nga stomaku apo mëlçia, përzjejeni mjaltin me këtë produkt. Problemet me stomakun dhe mëlçin janë dy prej komplikacioneve ndoshta më të përhapura tek njerëzit, por ka një recetë natyrale për të shpëtuar nga dhimbjet. Përzierja e sodës së bukës me mjaltin. Kura e sodës së bukës me mjalt? Përbërësit: 120 g sodë buke, 250 g mjalt. Përgatitja: përzieni përbërësit në një enë qelqi derisa masa të bëhet një masë trash. Vendosni një tenxhere me ujë në zjarr dhe ngroni enën me mjalt dhe sodë buke brenda tenxheres në ujin e valuar për 10 minuta. Më pas, hiqeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet. Ju duhet të konsumoni 2 apo 3 lugë gjelle çdo ditë për gati një muaj. Kurën mund ta konsumoni para ose pas vakteve. E rëndësishme është që kurën të mos e konsumoni për më shumë se një muaj. Gjatë kësaj kohe, ju duhet të shmangni mishin e kuq, miellin dhe sheqernat. Kjo kur funksionon kundër disa sëmundjeve si stomaku, gripi dhe sëmundjet e veshkave.